Shkrimi vjen tek kështu Matej. Miqësia e Ramës me Vučić, Melonin dhe Erdogan, madje edhe me Washingtonin e Brukselin, thot duke i cilësuar si pikat forta të tij vetëm për të arritur rezultatet e dëshiruara. Nuk ka dyshim se ambicjet e Ramës shkojnë shumë më tej. Ish basketbollisti shumë gjuhësh dhe kozmopolit, nuk e fshi faktin se kërkon ta shndrojë Shqipërinë nga një krahasues në një protagoniste në zhvillimet të zonës së saj etike që do ta kthejë Ballkanin në leadershipin e tij. Vend zoti ta ket me gjithmend atë i dalë fjalë. Nëse ja del që një kryeminist shqiptar. Nëse ja del që një kryeminist shqiptar është kur i thon fjalët e saj në fesh të Perëndis, le të jetë një kryeminist shqiptar që është lider i Ballkanit. Ku ta gjejmë? Ku faktikisht po nuk më rezulton paragrafin e Lutfiut grek seriozisht. Jo, po nëse ky është qëllimi që Shqipëria të kthehet lider trajë shumë mirë, por ku ta gjejmë? E thash nehi. Fjalët objektivat e fshehura të kryeministit të padeklaruar. Po mua më rezulton, shiko, ju lutem, të kapim një aspekt. Sot është një term që përdoret në gjeopolitikë, që është gjeopolitika e demografisë. Në çfarë kuptimi? Sot në gjeopolitikë rëndësi ka demografia, popullsia. Jo më kot Rama përmendi numrin e lartë të shqiptarëve në Greqi, jo më kot dhe ne këtu tham numrin e lartë të shqiptarëve në Greqi, ndikimin e tyre e tjera me radhë. Në këtë kuptim, jo më kot edhe në Kosovë po don, ose Greqia përpiqet të fryjë numrin e grekëve në Shqipëri. Ku di unë, ku Serbia kërkon të bëjë të njëjtën gjë në Kosovë. Me komunitetin serb në Kosovë, si ndërro me njëhur. Është term që gjeopolitika sot demografia ka marrë një rol thelbësor. Shumë të rëndësishëm në gjitha studimet gjeopolitike. Çfarë dua të them me këtë? E duke qenë se demografia ka marrë një rol shumë të rëndësishëm, unë nuk besoj, unë shpresoj të ndodhë, por nuk besoj që një shtet i cili i kanë emigruar 800.000 veta në 10 vitet e fundit, mund të jetë një lider në Ballkan, edhe ku 70% e shqiptarëve të pyetur, sidomos të rinj, duan të largohen nga Shqipëria. Unë nuk e besoj se si një vend i tillë, duke u bazuar pikërisht te gjeopolitika e demografisë dhe masave që u përmend këtu, mund ta kryej, uroj shumë. Në këtë rast bie skema e demografisë politike, vetëm në rast se erë popullojmë vendin me afgan. Jo, edhe një herë të lutem. Në Shqipëri sot, se faktori shqiptar, pse është rritur faktori shqiptar? Për shkak të numrit të popullsisë të shpërndarë andaj këtej nëpër vende apo jo. Në Maltëzi, në Kosovë që është një shtet më vetëm, në Maqedoni, po ashtu në Maqedoni, rreziku është që nëse ndiqet ky nivel emigracioni i shqiptarëve të Ballkanit në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni. Shikojni shifrat, sot në Maqedoni ata që emigrojnë më shumë janë shqiptarë. Nuk janë maqedonës vendës. Kosova ka po ashtu emigracion, Shqipëria ka po ashtu emigracion, dhe vërtet ne kemi sot dy shtete, apo pozita më të mira, por në qofë se ky ritëm i ikjes ose i reduktimit të demografisë shqiptare në rajon. Figuron pas vendeve që janë në gjendje lufte. Pra, këtu dhe duke marr parasysh të ardhmen e gjeopolitikës së Sri Lankës, të ardhmen e gjeopolitikës, e cila është demografike nga të gjithë studiuzit dhe specialistët të marrëdhënieve ndërkombëtare, unë e shoh të vështirë, po. Fjalët e kësaj gazetares vafshin vesh të Perëndis dhe ne inshallah bëhem jashtë ato. Ne jemi këtu për t'i dhënë kohës pak sekonda publicitetit. Po, ajo që është vërtet, pjesën e tretë të fundit që është e vërtetë. Po, që është e vërtetë ajo që Edi Rama i ka dhënë një protagonizëm Shqipërisë për te mundësive që Shqipëria ka, me karakterin e tij, me personalitet patjetër. Kjo është e vërtetë. Për te kapaciteteve që ka Shqipëria dhe mundësive ekonomia apo forcës reale. Është ajo forca e promocionit të mirë, pra të marketuarit të mirë kryeministrit. Le të ja njohim këtë merit.